Universiteti Fan Noli në Korçë do të bashkohet me ato të Tiranës. E gjithë kjo ka ardhur për shkak se nga njëri vit në tjetrin kishte një numër më të vogël studentësh. Rektori Dimitër Bello ka bërë me dije se pavarësisht bashkimit me Universitetin e Tiranës, logoja e Universitetit të Korçës mbetet. Emri Fan Noli do ngelet, do jetë korpus kryesor, nëse Universiteti i Tiranës do ketë dy korpuse, korpusin e tij qendror që e ka të Tiranës dhe korpusi Fan Noli Korçë. Por vetëm sigla do jetë e Universitetit të Tiranës. Kjo bëhet për të hapur universitetin me bindjen që numri studentëve do rritet. Rektori shprehet se gjatë kësaj periudhe janë bërë të gjitha përpjekjet për marrëveshje dhe ndërkombëtarizim të këtij universiteti, por nuk është arritur një gjë e tillë. Por kriteret për të qenë, për të ekzistuar si institucion i arsimit të lartë me të gjithë parametrat e veta, me numër studentësh, me qendra kërkimore, me të gjitha, po shkonte drejt humbjes së kësaj pra të liqëshmërisë së ekzistencës së vetë. Në Senatin e Universitetit të Tiranës do të jenë edhe përfaqësuesit e Universitetit të Korçës. Universiteti i Tiranës do ketë një senat akademik, siç kemi dhe ne. Dhe pjesë e senatit do jenë dhe pedagogët tanë, ata që do zgjidhen. Pra do ketë struktura, do zgjedhin, do ketë drejtuesit e vet, do ketë dekanët e vet, do ketë senatorët e vet. Vendimarrja do jetë e përbashkët. Korça ka 4 fakultete ku studiojnë 3000 studentë. Programet më të kërkuara janë ato të Fakultetit Ekonomik, Infermierie dhe Sportet.